الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريم بذل الدريمات إتقويمة الله عز وجل صلوات السلام محمد صلى الله عليه وسلم باشا ذم شيرا زوذ جل وعلا چوف بيتا فاميل نتي شوق تتي سيچر بسنك ذن بجيثا ثاچا پاسو انتي ديتن جوكيمت Të ndruar vëllezër dhe motra, jemi në ligjëratën e radhës të cikli ligjëratave sekretet e agjerimit. Dhe zbulimi këtyre sekretet dhe fshehtësive na mundson neve që ta zbulojmë bukurinë e këtij ibadeti dhe suksesin, çelësin e arritjes së kënaqësisë Allahut azza wa jall. Prej sekreteve fshehtësive të suksesit e të qenit agjërueshëm i suksesshëm është edhe çështja e leximit të Kur'anit famlart. Zotën ky libër madhështor filloi pra zbritja e tij në muajin e bekuar të Ramazanit, dhe prej fshehtësive dhe sekreteve të suksesit dhe bereqeteve të agjërimit është edhe jetimi i Ramazanit apo jetësimi i tij me librin e Allahut azza wa jall. Nga se çështja e Allahut azza wa jall شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان موينة بكو رمضان زبيت القرآن يتسلش أزوش بنيرز ذا شروع ستفاتي ذا سنگا اي باورتيتا سيش تسمتون بخاري ذا مسلم نگا بايزة اي پيغامير تالي عليه الصلاة والسلام فاتيمي رضي الله عنها اتسلا تثوت سا ادرقول الله تنفطي فاتيما ذا ثاة جبريل عليه السلام براو يخلزو پيغامير تالي عليه الصلاة والسلام Kur'ani do thot çdo vit në Ramazan, prej fillimit deri në mbarim, ndërsa në vitin e fundit do thot që ndroi dhe jetë Ali sallallahu alajhi wasallam i lexoi do thot Kur'anin dy herë. Që do thot Kur'ani si duhet më mësu para një mësuesi të dishëm i cili njeh mirë librin e Allahut azza wa jalla, po është hafizi i Kur'anit, do thot që njeh rregullat e tejvidit edhe kështu me radhë. Dhe normalisht Kur'ani apo Ramazani duhet të, që jashtë agjërimit t'i kushtohet rëndësi librit të Zotit e Xhelle Uala. Dhe normalisht në hadithin do thotë që transmeton Ibn Abasi përmendet se mësimi i Kuranit do thotë që bëhej përmes Xhibrilit dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, do thotë i ndërsjellë ka qenë do thotë zakonisht natën, dhe se normal njerëzit do thotë natën janë më të lirë dhe kanë mundësi më shumë që ta lexojnë librin e Allahut dhe ta meditojnë. Dhe normalisht ka thonë ulemaja, duke u nisur nga ky transmetim, se është e pëlqyeshme që më shumë të lexohet Kurani do thotë gjatë neteve të Ramazanit, nga se do thotë në natën zemra do thotë është më pak e preokupuar me çështjet e dunjas, mendja është larg çështjeve të dunjas apo punëve të dunjas, për të asyje do thotë nata është mundësi e artë do thotë që të shfrytëzohet për ta lexuar dhe medituar librin e Zotit Xhelle Uala. Për këtë arsye Allahu ka thekur në surën Furqan, thotë që o hu alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkara aw arada shukra, ka mu mundsi. Edhe natën edhe ditën Allahu azza wajalla që do thot ai cili dëshiron me përkujtu, thot Allahu azza wajalla fëmijët e Zotit Xhelle Uala dhe me falëndëru, dhe ai cili dëshiron që do thot me qenë falendërues dhe mirënjohës ndaj Allahut për të mirat që e ka dhënë. Për ta syë Allahu azza wajal i tha pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, inna nashat al-layli hiya ashadd wat'an wa aqwa muqila. Sura al-Muzammil ayat 6. Tha Allahu na dorësht dhe nuk ka dyshim që adhurimi natën do thot le gjurmë më të fuqishme, do thot, dhe fjala është më shpresë, do thot, se natën njeriu nuk prekupohet me diçka tjetër dhe nuk ka ndoshta kontakt me njerëzit, dhe më lehtë shprehet për të falendëruar Allahun azza wajal, është më larg se fatësisë të kësaj rrad, dhe namazi do thotë i natës është element kyçi që forson besimtarin për ditën e nesërme. Çka thon ulemaja që kur kishim të nesërmen gjëra të vështira kështu me radh, ja ndihmonin veteve tona që të kalojmë ato vështirësinë me namazin e natës. Për atë syje në muajin e Ramazanit Kur'ani ka veçantinë e tij. Për atë syje Zoti xhela uala tregoi që ky Kur'an do thotë ka zbrit në natën e Kadrit, siç e cekë bajetin e lartë përmendur. Thotë Ibn Abasi radhiyallahu an, i gjithë Kur'ani ka zbrit në Lauhi Mahfuz, pa Baitul Izzah. Do thotë Lauhi Mahfuz është pllaka do thotë e ruajtur mirë, që nuk dim kur kush to se çka ka pas Allahu azza wajal,
edhe bajtur Aizer në shtëpinë e Lavdis, pra në natën e katërt. Dhe këtë normalisht e dëshmon edhe argumenton fjala e Zotit Xhelle Uala, ku tha inna anzalallahu fi lejlatil qadr, ne kemi zbukur natën e katërt, inna anzalallahu fi lejlatin mubarakah, ne kemi zbukur këtë libër në një natë të begatshme, që është nata e katërt. Umar ibn al-Khattabi e urdhëroi, thot hafizin e Kuranit Ubej ibn Ka'bin dhe Tamim ad-Darin, thot që ti prini njerëzve gjatë tarabive të namazit, dhe thot imami dhe thot lexonte deri 200 ajete në një rekat, saqë nga gjatësia e tarabive dhe thot leximi i shumë njerëzve mbaheshin në shkopet e tyre, dhe thot edhe normalisht namazi i tyre përfundonte pak para dhe thot përfundimit të syfyrit, saqë nuk kishin edhe kohë shumë dhe thot për të ngrënë apo për të pirë. Andaj kështu ka qenë namazi i tyre me jetësimin e leximit të Kuranit dhe përjetimit të këtij namazi, ndërsa krahasojmë gjendjen tonë që kemi ne, do thot, në lidhje me këtë çështje. Thot Imam Ahmedi, do thot, një që na jep me kuptuar, do thot që zgjatja e Kuranit, do thot, duhet që do thot ket pjesë namazit të muslimanëve, ngasë leximi dhe falja të lajive me surat të shkurtra që jemi mësuar zakonisht, do thot, është vetëm një kryerje formale e këtij ibadeti e shtoj asaj që edhe nga njëherë dhe shpejtojnë imamët në leximin e këtyre gjërave, ka njëherë në mënyrë të detyruar. Andaj, namazit të ravis me Kuran, lezim Kuranit, dhe thot, është qetësim dhe rahatlëk, por që e kundër të kuptohet nga shumë musliman në kohët e sotit. Për të syje, dhe thot, edhe Imam Ahmedi, po edhe Imam Abu Hanifja, e kanë treguar, e kanë cekur këtë qeshe që, nëse zakonisht njerëzit janë të angazhuar të nesër, do thotë me punë të rënda kështu me radhë, normalisht shikohet gjendja e njerëzve dhe nuk vështirësohet për ta syje kur pejgamberi sa më ka urdhëruar imamat me dalë imam, edhe ka thonë që kur të faleni vet, faleni si duni. Zgjat nëse doni mirë, po kur të faleni me musliman, me xhamat, kujdesni se aty ka smur, ka të vegjël, thotë që të cilët nuk mund të qëndrojnë gjatë. Është përcjell nga Abu Dharr, i cili thotë se Pejgamberi selam u fal në natën e 23, thot me njerëzit deri në, do thot 23-ën e natës dhe në natën 25 deri gjysmën e saj. Të pranishmit i thon ja Resulullah, sikur ta plotësonim deri në fund natës, do thot këtë pjesë që po mbetet pa plotësuar së bashku, atë tha pejgamberi selam kur njeriu falet me imam, do thot derisa imami ta përfundoi, i shkruhet sikur të ketë falur, do thot pjesa mbetet në natë. Do thot i fal me imam fillimin dhe mbarimin e namazit të ravive, por normal në falë namazit si duhet, llogaritet me lejen e Zotit Xhelalu Ala, edhe pjesa që të ka mbetë natës pa fal namaz, thotë sikurse me kalu namaz. Hadithin e ka shkruar Dawud Abu Dawudit i Mediu dhe ka saktësuar dietari i hadithit Albani, Allahu e mëshiroft. Për të syje besimtari të thotë kur e fal namazin e të ravis me imam me shkuar sikurse është falur, të thotë natën, por edhe nganjëherë s'ka mundësi të thotë me fal, të thotë pravim, falja e sis, thot në gjami me gjemat, dhe falja e sabaut, aludon që ti me lejnë e Zotit Gjelluala, e ke falë namazin e namatës, apo ke falë namaz. Për të syje, a i sili, dhe thot, i prinë në gjematit me në namaz, duhet, dhe thot, tje që gjematit tjetë i knashin me tësi imam, dhe normalisht nuk duhet të avë shësoj atyre, dhe thot, me lezim të gjatë të Kur'anit, përshka këse ka për e tyre që janë të smur, ka për e tyre që janë të ngarkuar me punë të nesërme edhe kështu më radhë, pasaj kush falet veç të vim mund të zgjate sa duje. Andaj të parët tonë në Ramazan, dhe thot, mundoheshin që ta jetëson në Ramazanin agjerimin, dhe thot, me Kur'an, për dhe syje, gjithë Ramazanin, dhe thot, kishe për atyre që çdo dy nëtë e bënte hatë me Kur'anin, kishe për atyre çdo javë, kishte për atyre që e bënte çdo 10 nëtë, kishte për atyre që 10 fundit bënin 2 hatë apo 3 hatë, dhe thot, ku veproni do thot me Ramazanin, me Kur'anin do thot maksimalisht dhe normalisht nuk përkushtoheshin ndaj gjëje tjetër përposa ndaj Kur'anit. Për këtë arsye, kur hynte muaji i Ramazanit, do thot i prejtyre Imam Zuhriu rahimahullah, thonte do thot që Ramazani është muaj i dy gjërave. E para është muaj i leximit të Kur'anit, do thot edhe muaj i shpërndarjes së ushqimit. Thot Abdurrazak në Musanefin e tij, kur hynte Ramazani, Sufjan al-Thauri i linte gjitha ibadetet, thotë që i kishte. Dhe i përkushtoi më të madhe leximet të Kur'anit, nëse Aisha radhiyallahu anha lexonte në fillim, të thotë të ditës së Ramazanit, të thotë Kur'an, të thotë e falte sabahun dhe thotë lexonte Kur'anin e librit të Allahut azza
u gjelë. Por dhe syve besimtarët e athershëm ka qenë, do thotë shumë të fort, nga se për kundër që ishin agjërushëm, për kundër që lezojnë Kur'an, do thotë ata, do thotë ishin për atyre që edhe e zhvillonin, do thotë beteja, do thotë mirë po asnjëherë nuk dorëzoheshin dhe nuk e prishin Ramazanin, dhe sa që u vinte mundësia për të bërë armë pushim, ose lezojnë Kur'an, ose falin namaz në file. Pra dhe syve besimtarët thotë e jetëson e Ramazanin me leximin e librit të Allahut Azza wa Jall, për shkak se siç ka thënë pejgamberi selam, el Kur'an u siyamu yashfa'ani lil 'abdi yawm al qiyama. Ramazani, Kur'ani dhe agjërimi ndërmjetësojnë për robin e gjykimit. Bien agjërimi dhe thotë kom lëm pa ngrënë pa pikë kështu më radh. Bien Ramazani thotë kom lëm pa xhum, do thotë natët e Ramazanit edhe në të tjera. Atëherë na mësonë ndërmjetësua dhe Allahu i lejon ndërmjetësimin edhe Kur'anit edhe agjërimit. Thotë Ibn Mesudi, lezuesi Kur'anit thotë Hafizja të tjerë duhet të dallohet me natën, thot namazin e natës kur njerëzit flejnë. Duhet të dallohet, thot me në ditën nga njerëzit e tjerë kur njerëzit hajnë, ai duhet të agjëroj. Duhet të dallohet me të qarit e tepër kur njerëzit vazhdimisht qeshin, ai çon nga frikën e Allahut Azza wa Jall. Kur njerëzit thot flasin shumë, ai hesht. Thot kur njerëzit tregojnë me një mëdhaj, ai tregon modest dhe i thjesht. Dhe normalisht kur njerëzit vazhdimisht gëzohen, ai ndjen veten thot të mangët edhe pikë të pikëlluar për shkak të mangësive ndaj krijuesit të gjithësisë Allahut Azza wa Jall. Për ta syje ai i cili do thotë i nuk i ka këto gjëra do thotë ani pse ndoshta din Kur'anin, por është larg asaj që ka përshkruar Ibn Mesudi rahimahullah. Thotë Imam Muhammedi thotë në hadithin Musa dhe dhe transmeton këtë hadith të Ebu Samurës se pejgamberi ali salatu wa salam se i dërguar Allahut sallallahu alaihi wasallam pa në ëndër një njeri i cili ishte shtrirë për tokë dhe një tjetër që po i rrinte mbi kokë me një gurë, do thotë sa grushti, ose me një shkëmb duke i aqar kokën e tij vazhdimisht, ndërsa ai qëndron të shtir, i shtrir pa lëvizje, pa i mshonte në kokën, e godiste kokën e tij dhe ia çante kokën dhe ai vazhdimisht rrinte i shtrir dhe nuk lëvizte. Sa që godiste me atë gurë, guri do thotë rrekullisej, do thotë në anën tjetër me një anë dhe ndërkohë do thotë shkonte mirëte, do thotë gurin tjetër dhe koka ati e qarë kthej në gjendjen e mëparshme, ku më pas do thot prapë e godiste. Dhe normalisht e pyeti do thot melekën dhe tha çka ka punë me këtë njeri. Do thot tha fjala është për një njeri të cilët Allahu ia mësoi Kur'anin, por ai pjeti natën duke mos e lexuar atë dhe duke mos punuar sipas Kur'anit. Kush e vafrohet me atë deri ditën e gjykimit, hadithin e ka shkruar Imam Buhariu në sahihin e tij, Allahu na ujë mos na bof play për tyre. Allahu na mësof me përjetu këto gjëra me kuptu drejt sekretet e agjërimit, nga se janë fshehtësi dhe sekretet të cilat na mësojnë neve që të jemi fitimtarë në muajin e bekuar Ramazan. Zoti na bëj fitimtarë, ajde bismillah, alhamdulillah rabbil alamin.